kujdesur që ti përmbushin. Në këtë përvjetor të ndërhyrjes së NATO-s, zoti Gajtazi ka pasur kërcënime që kanë ardhur nga Serbia ndaj Kosovës, ka qenë presidenti serb që ka kërcënuar me pushtim të Kosovës, ka pasur më pas edhe reagime nga Kosova dhe SBA-ja. A ka vend për shqetësim? Si keni parë gjithë këto kërcënime? Ajo që ka dështuar politika jonë është se nuk kanë arritur që atje ku duhet të lobojnë që ta shpërfaqin fytyrën e vërtetë të Serbisë, ndonëse pjesa më e madhe e shteteve evropiane e din, mirë po, nuk e potencojnë, nuk e theksojnë sa duhet, do thotë Serbia ka probleme serioze për arsye se vazhdon të jetë fashiste, vazhdon të jetë naziste. Serbia, në Serbi ende kultivohet politika e gjenosidit. Serbia është i vetmi vend në Evropë ku në stadiume brohoritet me ovacione ubi shqiptare, vret shqiptare. Do thotë është i vetmi vend në botë ku kërkesat për vrasje janë masive. Këtë ideologji e kultivojnë klasa politike, qarqet intelektuale, kisha ortodokse, sërbe, dhe nuk kanë heqë ndorë nga kultivimi i kësa ideologi. Kjo është problemi. Dhe derisa Serbia është e ka përdir nga kjo ideologi, kërsnimet, shantajët, lufta hibride do t'jenë permanente. Ndaj Kosovës, për arsye se është i vetmi vend në Evropë i cili në këto 150 vitet e fundit ka mbi 13 programe për shfarosjen e një populli. Programe që i ka hartu elitat intelektuale, ka marrë pjesë elitat kishtare dhe i kanë zbatu elitat politike. Është një vend i cili, me thonë, në gjuhën ma moderne, ende nuk është denazifikuar, ende vazhdojnë të jetë nazist. Përëndaj, shqetësimet normal që duhet të jenë, për arsye se kjo ideologi është një bombe kurdisur, e cila mund të, varësisht pej situatës geopolitike në botë, mund të pëlsas dhe të shkaktoj probleme. Mirë po, në anën tjetër, lajmi i sotëm për ofrimin e Kosovës me NATO-n, në rrëthimi i Serbijës me vende antare të NATO-s, të thëtë e ka shëndruni në një oaz të sërkeqës, ka metë si një dele zezë në mes të të deleve të bardhe, e cila mund të shikohet edhe nga sateliti, dhe shpresat janë në këtë, të dhe shpresat janë në izolimin që vendet të NATO-s dhe vendet të përëndimori i akambo Serbis, në në tjetër edhe asistimi i Evropës dhe Shteteve të Bashkuara të Amerikës në vendet që rrethojnë Serbinë në atë që të zhvillohet demokracia, të zhvillohet ekonomia tregut, liri dhe të drejta të njeriut, kemi një avancim,